Një konflikt që nisi me përdorimin e mjeteve të forta me stërinjve përfundoi tragjikisht për dy prej tyre. Elis Kapaj dhe Manol Rapaj, 22 dhe 26 vjeç, humbën jetën në Patos pasi u qelluan për vdekje me armë zjarri nga Martin Skëndaj. Ky i fundit që punon si gardian në burgun e Fierit nuk hezitoi të përdorte armën e shërbimit për të kryer krimin. Ngjarja e rënd ndodhi përpara poliklinikës së Patosit rreth orës 12:20 minuta. Skëndaj shkoi në poliklinik për t'u vizituar, por aty u përball me Elis Kapajn dhe Manol Rapajn, të cilët e goditën me levë. Në këtë moment gardiani i burgut të Fierit nxori armën dhe e qelloi drejt rinjve. Elis Kapaj ndroi jetë në vend, ndërsa Manol Rapaj nuk arriti t'i mbjetonte plagëve të plumbave dhe i gjeti vdekjen pak minuta më vonë në spitalin e Patosit. Uniformat blu mundon t'i vënë prangat me njëherë autorit të ngjarjes. Arsyet e konfliktit mes tij dhe dy të rinjve janë ende të paqarta.